Atje ku nuk e prisja, filloj prap shiu. Atje sa po doli djel një qik 10 minuta, thasht të hiqja bluzën, se ka kam vesh 2-3-4 bluza, të hiqja një 2 thasht, filloj shiu. Kjo ko, si pas internetit në fter, pa një ja, s'ka për të bërë. Po të pak të ndoli qik djel, morë më shpejt e shpejt vitaminën D, u shëruam, edhe filloj prap shiu, tani, dhe kemi rrugë, akoma për të bërë, jemi mes të rrugës. Erdhëm në Bënç. Tani ky këtu është fshati i Bënçës, teorikisht. Nuk e di. Lokal? Nuk shoh. Hotel? Nuk shoh. Sa u futa më duket se mbaron fshati. Kan malin këtu mi vete. Ua. Se ka që ishte, mo? Ku është pia që ka lindur mesi, mor? Ua, usta. Ka njeri këtu. Ua. Si mor maroj, mor, ka që është Bënça, mor? Ua, Bënça? Ska, mor, ja, kanë mletë ca gurë këtu. Kanë ca bletë atje poshtë. Edhe ka që. Ua. Si mor maroj, Bënça, do këto një lokal këtu, se ku e pinë kafe në këta më njësë. Ua, ua.